Impact at Table është baleti që do të ngjitet në skenën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit në datat 9 dhe 10 mars. Premiera e realizuar 2 vjet më parë pas një pune të madhe të trupës së baletit me koreografin portugez Daniel Cardoso, këtë herë mbahet me kontributin e artistëve shqiptar. Asistent koreografia Rovena Shqevi rrëfen se i kanë ruajtur të gjithë elementët e koreografit Cardoso për rikthimin e premierës të këtij baleti modern në skenë. Gjithsesi është një stil që nuk është lëvruar më parë, ka filluar të lëvrohet kohët e fundit. Është një gjë shumë pozitive sepse ndihmon edhe për të eksploruar fusha tjera të baletit, por njëkohësisht ndihmon shumë edhe për baletin klasik. Balerina e talentuar Ledja Sulaj, që ka shënuar disa suksese në premierat e këtij viti, kryesisht në baletin klasik, shprehet se ju përshtatet mirë dhe zhanreve moderne të baletit. Ky vit ka qenë plot dhe me premierën e Arthysit që kishim sallën të tej mbushur. Tani vjen një balet ndryshe i cili është më kontemporan edhe me ide sigurisht ndryshe nga ato prallat që ne jemi mësuar të shohim gjithmonë në baletet tona si Arthysi, Silfida apo Don Kishot e tjerë. Ndërsa balerini Elton Merja ka një mesazh për moshatarët e tyre që të mos zhyten në botën virtuale. Mesazhi që unë jap është që ta heqin pak nga dora të telefonin, se tani gjithë normalisht teknologjia ka arrit kulmin e vetë, po që është shumë e dëmshme. Këtu do e kuptonin shumë mirë, do me thënë një personaj që fokusohet aty edhe humë gjithë shka.